Jo, jo, nuk ka zgjidhje për të skat shkruar asgjë. Nuk po flas në kod, flas nga ana elektronike. Ke ndonjë informacion, ka ndonjë kufizim? Elektronike si e kërkon ta blesh atë, mund ta bësh porosin. Di një unë që ka një skuter shumë të shpejt, ja kështë marrë njëri kështë shkuar në Durrës, me një skuter shumë të shpejt. Pra, fjalla është këtu që unë nuk kam kundër skuterit, sepse ai zgjidh mjaft probleme. Por që ai duhet disiplinuar, që të qarkullojnë krahun e tij, të ketë përgjegjësi, se kodi rrugor ka 1938, që 1938 thot përdorues të rrugës do të zbatojnë rregullat. Por nesër, marrim rasti që dikush bën një aksident me skuter, unë jam prokurori dhe i them, çfarë neni ta fusun këtë, çka ka shkelur? Unë jam gjyqtari, çfarë neni ta fusun ti këtë? Na habite me skuterin që të çon Durrës. Lejohet në autostradë të dalësh me skuter? Po nuk lejohet, më kur njerëzit janë të çmendur, po e kam llafin që ka. Po këtë pra ka Danila. Këtë thot Danila që ka dhe njerëz të çmendur. Po. Se ne Euronews jemi pa ashtu, kalem autostradën. Sa e kap shpejtësinë ky skuter që të çon Durrës? 70 km në orë. 70? Po, është motor elektrik, nuk ka kufizim ai. Dhe sa persona që ndrojnë të kjo skuteri? Një. Vetëm një? Po çdo bësh ndurës po. Një person? Po, ore, unë po të shpikoj që ka, këtu ka njështë të shmëndur plot. Se skuteri shumë rrezik, shumë